Çështja tani ka të kaluara të si thua rrethanat nuk është më brenda rrethanave politike, është thjesht brenda rrethanave ligjore dhe është shumë e vështirë, por një gjë e kanë dorë Edi Rama ta bëj. Çfarë? Nuk e zgjidh me atë që tha Zylo që ka deklaruar Zyla. Që Zyla, më fal, ka deklaruar se do mbaj nuk do emëroj një kryetar të ri të deleguar në bashkinë e Imarës, ai mund ta lejë kryetarin e bashkisë që është tani sepse ka qenë edhe më herët kryetar bashki dhe është kryetar socialist, është brenda shijeve dhe parametrave të Ramës. Ndërkohë mund të zgjas procesi ligjor edhe 2-3 vjet të tjera siç është zakon që gjykatat shqiptare zgjasin proceset të cilat lidhen me çështje politike apo me çështje partive politike. Ajo çfarë duhet bëj Rama dhe vetëm ajo që i ka ngelur të bëj është të kërkojë gjykatës që të mbarojë shumë shpejt procesin gjyqësor. Ju mund të thoni se pse si mund ta bëj Rama, si mund të drejtohet Rama gjykatës? Nëpërmjet ministrit të drejtësisë. Jo, nuk mund ta bëj as në mënyrë ligjore, në mënyrë logjike, nuk mund ta bëj, por ai e ka bërë këtë gjë me rastin e gjyqit të partisë të Vulës dhe logos së Partisë Demokratike, e ka mbajtur në gjyq për 2 vite, mund të ndërhyjë. Dhe do kërkoj për të... Do në ti për i kërkoj Ramës që të deklaroj tashmë që aji e kontrolon në gjukimit. Drejtësinere. Politikane nuk e kanë zakon të ndërhyjnë punët e drejtësis. Jo, farë. Dhe kjo që mi propozoni... Ka të gjithkos, ka mbajtur ligjërimin që unë nuk kam, nuk interferoj këtë drejtësia. Është detyrimi Ramës të zhjith për qështjen e negociimit, qështjen e negociimit, qështjen e negociimit. Është ai lidhja shkak pasoj, po e zgjidhi do duket sikur e ka bërë ai. Negociatat janë bllokuar, Greqia i ka shkruar letër që dhe 27 vendet anëtare të BE-s, besoj që të gjithë kemi ndjekur hapjes së negociatave të kapitullit të kryesorëve me Shqipërinë. Ka qenë shumë i qartë. Ai do ta zgjidhë gjë. Nuk do ndërmarr asnjë hap për ta ndikuar drejtësinë dhe nëse grekët vendosin të bllokojnë negociatat, për këtë arsye le ta bëjnë. Kjo do të thotë në këtë situatë qeveria jon është e përgatitur edhe për një veto absolute të grekëve në këtë drejtim.